Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Zotit gjithëmshirës dhe mëshirëplotit. Falenderojmë shumë vëllezër motra të nderuara, Zotin e gjithësisë, Zotin tonë dashur që na mësoi të jemi me të mirat e tij të mbuluara, duke na lehtësuar edhe ditën e tretë të agjërimit. Jam pak minuta që na ndaj neve nga hapja e iftarit dhe për këtë falenderojmë shumë Zotin tonë dashur. E falenderojmë, e madhërojmë dhe e lartësojmë atë që na krijoi. Na bëri për njerëzve dhe në veçanti na bëri për besimtarve dhe besimtareve, për muslimanëve dhe muslimaneve, dhe falenderojmë shumë që na bëri dhe na mundsoi na dha besimin, jetën, shëndetin që të bëhemi pjesë atyre që agjërojnë. Sot do të flasim për profetin, një profet që ndoshta i pjesë e muslimanëve nga që përmendet pak në Kur'anin famlar, ndoshta edhe nuk e kanë dëgjuar ose nuk e njohin jetën e tij. Kurani famlar të përmendin në fakt pak, po të përmendin Kurani famlar të regon që ka qenë një profet i jashtëzakonshëm, një profet i madh. Dhe me gjithse i përmendet pak, por hynë tek 25 profetet që përmend Kurani dhe ne do flasim për Idrisin a.s. Folëm më përbara për Ademin, për njeri unë e parë që krijoi i madhi Zot, dhe sot për të mbyllë atë desha të përmendet vetëm shkurtimisht për ose dy gjëra kryesore për bijtë e tij, për bijtë e Ademit, Kabilin dhe Habilin. Zoti gjithësisë i përmendi historinë e tyre në surën Maide. Tha i madhi Zotu atlu alejhim nebe ibn Adem bil haq. Tha përmendi dhe lexojën këtë Kur'an për historinë e dy bijve të Ademit, Kabilin dhe Habilin. Ajo që duhet ndaj është që historia e tyre, pra vllazëria e tyre shkoi deri në një vepër shumë të keqe. Shkoi deri sa Kabili e do ta vras Habilin në fund. Se unë nuk duhet ta tregoj gjithë historisë, se ne do kalojmë ke profeti Idris alayhis salam, por do të shikojmë që dy bijtë e Ademit që përmendën këtë rast, u thot Zoti tregoi atyre historinë e tyre të vërtet saktë, pa devijuar. Ka një moment shumë interesant që mbasi Kabili bëhet smiranjos ndaj vllajit të tij, krijon një urrejtje ndaj vllajit të tij, arrin që të ketë një zili të tmerrshme ndaj vllajit të tij. Derisa në një çast saktuar nga një sprovë që u kriju, tha, unë do të vras. Thot, i madhi Zot këtë e tregon, qale la aqtulannak, tha, unë do të vras. Pra, imagjinojeni shkoi problematika deri aty që vllai tha vllajit të tij do të vras. Dhe kjo të regon një element shumë të rëndësishëm që la dhe motër të begatofti madhi Zot në veçanti për ato që janë martuar nga andrat e prindit, qoftë babaj, qoftë nëna, nga andrat e tyre është që të kenë një fëmijë të shëndosh, të kenë një fëmijë të mirë, të kenë një fëmijë të bekuar që del në jetë. Një secili për prindëve ka këtë. Ajo që na ka urdhëruar neve i madhi Zot është që neve të kultivojmë tek fëmijët tan diturinë, të kultivojmë tek fëmijët tan moralin, kultivojmë tek fëmijët tan etikën. Ti bëjmë atë sa të kemi mundësi me edukatën e ndershmërisë. Ti jeni ato krijesa të dobishme që njohin Zotin dhe nuk i bëjmë padrejti krijesave të tin tokë. Kjo është qëllimi i çdo prindi, që ta shikojë fëmijën e tij në ditë të mira, të lumtura, duke u rritur, duke i ushtuar atij mirësia. Por Kurani famlart është një libër realist, nuk është një libër idealist. Ai dallim shumë të madh në kuptimin e muslimanit dhe muslimanes ndaj Kuranit. Kurani është libri më realist që ekziston, sepse është realiteti që Zoti i shpalli njerëzimit. Nuk është libër idealist. Shumë për shembull që nuk e njohin Kuranin famlar, mendojnë që Kurani është një libër vetëm idealesh, nuk shpeshherë i shmanget realitetit. Jo, nuk është kështu vëllai dhe motër të begatoft i madhi Zot. I shpjegon realitetet e të mirë dhe të keqe deri në skajën e vet. Na tregon një realitet të madh që Ademi, imagjinojeni famën e tij, madhështinë e tij, engjëjt i ranë atij në sejdë. Krijesa e lartë e Zotit që është njeriu. Por fëmia, njëri nga fëmijët nuk i doli i mirë. Njëri nga fëmijët vrau vllajin e tij, siç është edhe në historinë e Jusufit alayhis salam. Pra, u ndeshat të shkëpuste moment për çdo prind që ti investo për fëmijën, po ndoshta ai nuk do të dalë ai që ti dëshiron. Mos u mërzit. Nuk është në dorën tënde. Qëse do të ishte në dorën e një prindi i dilte fëmia i mirë, do ishte Ademi alayhis salam. Sepse Ademi alayhis salam, fëmia e dinte që atë e ka kriju vetëm Allahu Zot.
E dinte që ka qenë babai në xhenet. E dinte që Zoti gjithësisi ka thënë engjëve bëni sajdë për të. Dhe imagjinoni, vëllezër motra të nderuara, se sa realitet i tillë ishte dhe ju boi keq. Jo i keq, po deri në skajet e të keqës vrau vllajin e tij. Pse? Si inni la aqtulanna. Qala la aqtulanna, ta un do të vras. Shkoi deri atje. Smira, zilia, urrejtja e çoi që ti thot vllai i tij, un do të vras. Dhe në fakt e ka vrarë. Kush e qoj deri këtu? Smira, zilia, edhe urejtja. Po ta shikoni, lezër motrat ndëruara me kujdes, kur folën për ademi që ishte në gjenet, e shtyrit bëj një gabim lakmia. Shkatrimi shejtani dhe malkimi që i erdi nga Zoti, kush e qoj atje, e qoj mendje malsia. Kabili që vret lajnë e ti, kush e dërgoj në këtë deregjen, në këtë shkall, ka ishë të keqe, të vrazësh lajnë tënë nga gjaku, edhe në bëqitha nga feja. E tërgoj të smira, zilia dhe urejtja. Prandaj musliman duhet largohet dhe veçan ti tani në Ramazanin e bekuar, në këtë Ramazan mëllnushum, largohet muslimani nga lakmia, largohet muslimani nga mendimallësia dhe muslimani e ndershme, dhe largohet muslimani dhe muslimani nga të smira, nga zilia dhe nga urejtja. Tre mëkatet kryesore që u bën tokë në atë kohë, rodhen nga lakmia, mos i harro kur këto vëlla dhe motër të begatoftë i madhi Zot. Rrodhën nga lakmia një, nga mendimallësia, i ndodhi shejtanit mallkuar, edhe pastaj Kabilit që vrau vllajin e tij, ishte vrasja e parë që ndodhi sipërfaqen e tokës, erdhi nga çmira, nga zilia dhe nga urrejtja që ai kishte në zemrën e tij. Prandaj Islami më të madhe don të fusin zemrën e besimtarit, besimtarës dashuri, mëshirë dhe tolerancë. Dhe tha un do të vras dhe e vrau. Dhe ne themi, hasha lillah, që një musliman dhe një muslimane të arri që të kryohet në shpirtin e ti, në zemrën e ti, smirë, gjili, ka që madhe sa të vrasi vllajin e ti. Nga feja dhe nga gjaku. Kohën e profetit tonë, dashur, profeti po bisedon të me shokët në pasi këshim bërë faljen e namazit. Dhe duke biseduar, profeti thotë, tani thanderën e xhamisë do të hyjë një person që Zoti e ka bërë atë nga banorët e xhenetit ditë gjykimit pra dorë ngjallë do hyjë në xhenet. Është shkruajti emri i atij tashmë, ka mbaru. E gjithë shokët e tij kthyen shikimin për të parë ishte njëri i thjesht. Kishte marrë abdes dhe kishte ardhur me vonesë në xhami për të falë namazin. I rrithte uji abdesit. Dhe e pan. Si gjithë shokët e tjerë. Kishte ky privilegj i madh që ishte shkruajti emri me shkuën në xhenet. Dhe të nesër me ndodhi për e njëjta gjë, tha profeti do të hyjë një person i cili Zoti e ka bën nga xhenetlit. Po i njëjti person tre ditë. Njëri nga shokët e profetit sa ato e kërkonin të mirën dhe urtësitë e kësaj bote. E ditën e tretë shkoi te ky shoku profetit dhe i tha, "Un desha tha më marrësh mik në shtëpinë tënde sepse kam një debat me babain, edhe kam pas një thyrje me të, mund të marrësh si mik në shtëpi?" Patjetër i tha. Dhe ky në fakt qëllimin e kishte për ta parë çfarë jetë bën ky person që Zoti e pasa shkruajtë atë nga banorët e xhenetit. Nata parë, dita parë, 24 orësh i parë, ai normal falte namazet, jetonte me drejtësi, njëri i sjellshëm normal. Kështu ishin gjithë. 24 orësh i dytë, e njëjta gjë. Shikonte ke vetja ti, shikonte tek ai, po të njëjtat veprime, po të njëjtat sjellje, u çudit. Ditën e tretë po e njëjta gjë. Dhe ditën e tretë i tha, të themi drejt, unë me babain s'kam bërë kur farë debati. Vetëm tha, desha të ta gjithë si sebeb, sepse tre herë ti ke qenë duke yrë në derën e xhamisë dhe profeti tha, do të hyjë një besimtar, i cili Zoti ja ka shkruajtur emrin në xhenet. Dhe çdo besimtar dhe besimtare e ndershme dhe e mençur, ka shumë qëllime për të arritë, qëllimi madhor mbetet xheneti. Përjetësia dhe fitimet e mëdha që Zoti gjithsesi përgatiti për njerëzit e mirë dhe devotshëm, atje Zoti e ka quajtur Fauzul Adhim, Fauzul Kebir, fitoren e madhe, fitoren madhështore. Dhe Zoti i din më mirë gjërat, ajo që na thotë është më madhështore, atë duhet ta quajmë dhe ne më madhështore, xheneti i përjetshëm me çdo të mirë. Prandaj u tha, po të shikoja, por tre ditët që qëndrova tek ti, tha, ti je si gjithë ne, fal namazet si ne, ke sjellje që kemi ne, punën si gjithë ne. Familjen, si gjithë ne, tha me thonë drejtën, profetit ja ka shpalli madhi, Zot, po ti nuk paske në ndryshim. I tha, unë këj jam.
Mbasi e përsoli u deri tek dera dhe një heci disa hapa, ky personi që kështë thonë profeti është në gjenet, i tha, ndalë të të themë dhe një gjë. I tha, i më thuaj, tha unë me thonë drejtën kam një gjë të veçantë, qofë se donë ti ta dish. Tha, po, tha, cmir, zili dhe urejtje s'kam për asnjë musliman. I du të gjithë ato. Edhe i mbeti, u shtangë dhe tha, kjo atëherët ka qënë gjenet. Pra vla dhe motër të begatofti, ma dhe zotë, merë nga kjo nektar, nga kjo mjalti madhi kuptimeve islame. Mos ki i kërkon smir, zili edhe urejtje. Gjithë se cili ka risku në ti. Po, do në të kesh një njëri që ta kesh zili që pranohet me fe. Po, zili pozitive, po, një njëri që është i dishëm, thusht, i shala po bëmë dhe unë i dishëm si a i se i ka hi ajo dituri që shpjegon. Kru ka thonë profeti. Do në të kesh zili për një tjetër, dy grupe ka leju. Një person që është i pasur dhe shpenzon ditën dhe natën rrugë të mirësisë. Kje zili këtë dhe thuj shalën bo zoti dhe mua shu, po jo zili që t'ja i që ati ta kishti. Kjo është ndalume. Po vlasin për atë që është pozitive që ti e ke lakmi një person që është kaq i mirë, ose kaq i dishëm, ose kaq i pasur dhe shpenzon për mirë për ta lartësu fjalën e zoti dhe thuj shalën dhe unë bohem ashtu. Kupton pra? Vla dhe motër e ndëruar që smira, zilia dhe urejtja që ky person i kishte largu e kishin quat e në gjenet. Dhe parën të këndvështrim, smira, zilia dhe urejtja më qofë se nuk largohen, e dërgoj ka njëri unë deri në vrasje, e dërgoj njëri unë deri në krim, ja shkatrojnë njëri u tjetë. Si ka thonë profeti unë i dashur, smira, ka thonë zilia, i shtukin veprat e mira, si zjarri drut. Si që shkatron zjarri pra, edhe i djek drut, ashtu i djek veprat e mira, zilia dhe smira. Mëskia, s'kën smira, s'kën zili, por, bon besimin kë Zotit plot, bon veprat mira, dhe nuk mund kesh zilia, s'kën sepse ty t'ka beku veti ma adhi Zot. Zilia dhe smira, nda një personi, si kur dhe njit vetëm t'a kesh, të hum ty ciklin e jetës të ndë normal, sepse ti filon jeton për ati që ke smir dhe zili dhe thua, që kura i ka gzim një njëri që ti ke smir dhe zili, ti ke mërzitje duke i pas gjithat mirat e Zotit. Kurse kur ati i ndodh një fatkesi, ti gëzohesh pa kuptim, sepse ati i ka ndodh një fatkesi atë që keti të smirë dhe zili dhe urejtje, kjo është humbësht i busullë në jetës tënde në lidhje me Zotin e madh, me besimin, me veprat e mira, dhe të merresh me një person apo me 10 apo me 5 si ti ke smirë dhe zili, dhe këtu ty të ka mashtruar shejtani mallkum. Sepse shejtani me ndihmësia, smirë dhe zilia e bën vetë ndaj ademit që të humte, dhe ti mos hum duke ndjek hapet e tij, po shkon atë që kërkon Islami. Wala tabaghadu wala taqatu. Ola ta hasë, du, thot profeti, mos u rejni, mos u ndani me njëri tjetrin, mos kini smirë njëri tjetrin, o kuno i badë Allah i khuana, po unë i vlezër në emrin e ti, në emrin e të madhi zot. Dhe, Kabili shkoj dhe e vrau, dhe tha, le e këtu lëndëk, tha, unë do të vrasë, kurse muslimani devoqëm, djali ademit që ishte i devoqëm dhe i mirë, ishte i fuqishëm, kur i tha do të vras, kishte mundësi edhe ta përballon të ndoshta llajin e tij. Por ai kishte një edukat të thellë islame. Dhe i tha la in basat ta ilayya yadaka li taqtulani ma'an bi basati yadayya la aqtuluk. Tha më qof se ti do ta shtrish dorën tënde për të më vrarë, unë nuk e shtrij dorën time për të vrarë ty, se muslimani nuk uret. Si po na del Kurani tani, që muslimani nuk ka ekstrem. Qa po nga shpjegon Kurani famlar që islami s'ka lidhje me terrorin? I pari që e kuptoj fen e qartë, ashtu si duhet, Habili, djali edukuar i ademit, tha, qofë se ti je kriminel, në qofë se ti do në bësh terror, në qofë se ti do në të vrasësh, qofë se ti je ekstremist, unë nuk është ri dorën tënde se edukata që kam marrë nga babai islame dhe fetare dhe e mirë është që unë nuk është ri dorën time për të vrarë, sepse i musliman dhe i muslimane nuk vret. Kurani prapo na e shpjegon këtë. Ska lidhje me krimin, ska lidhje me vrasjen, ka lidhje me paqen, ka lidhje me dashurinë. Ka lidhje me të mirën edhe me veprën e mirë. Fillimi i Kuranit, fundi i Kuranit është vepra e mirë dhe morali i bukur. Ti e shtri në dorën, tha, për të më vrarë, unë nuk e shtri dorën për të vrarë ty. Pse? Qëfar ka një musiman që zvret? Qëfar ka i musiman dhe i musimane që nuk bën krim? Qëfar ka i musiman dhe i musimane që nuk vjetë?
çfarë ka i musliman dhe i muslimane që largohet nga e keqja dhe e tregoi sekretin djalit ademit Habili inna khafullaha rabbul alamin tha unë nuk mund bëj dot krim se unë I friksohem Zotit gjithësisë unë shive deviza e çdo muslimani dhe muslimane të vërtet jo hipokrit jo me 10 maska jo me 10 fytyra musliman me një fytyrë musliman I sinqert Tha, unë nuk e shtri dorën për të vrarë ty vetëm për I fakt, sepse edhe unë di të vras, edhe unë di të bëj keq, inni e khafullahë, robbel alamin. Tha, unë I friksohem shumë, zotit gjithësis, dhe I ka thonë, mos boni krime, dhe unë nuk bëj, a I ka thonë, nuk lejohet të vrasësh, dhe unë nuk vras. Ditë në gjykimi, të rëgon profeti jonë I dashu. Po flasin fe reale, jo fe, si e për cilin, keq, ndo njëherë disa media, apo fe e çuditshme që flasin njerëzit nëpër kafene, fe e Kuranit famlart, sure Maide, ajeti 26. Lexoje vetë begatofti I madh I sot, ku tregohet për dy bijtë e Ademit. Qartë, bukur, këndshëm. Ditën e gjykimit thot një njerëz që ka vrarë ringjallët vet, dhe kur I thirret emri për t'u qikuar përpara Zotit gjithësisë, ka belan e veprave ti që ka bërë dhe gjinafeve, po do marri dhe personin që e ka vrarë me vete, dhe sa dalin për para Zotit, ky që është vrarë pra drejtësisht, thotë, Zoti I madh, pyet e këtë person pse ma mori jetën, pyet e këtë person pse më vrau. A mund guxoj moj musliman dhe I muslimane në dershme, të bëj krim? A mund guxoj musliman dhe I muslimane të bëj padrejtësi? A mund guxoj musliman dhe I muslimane të marrë jetën tjetrit? Një musliman dhe I muslimane dridhet nga ato që shpjegon Kurani famlart. Mundohet mos të vrasë një milingon kur ecën rrugë, jo të vrasë një njerëz. Të bëj gatoft I madhi Zot lexoje vet Kurani mos u mashtron nga të tjerët. Është I qartë. Qofse ti e shtrin dorën tënde për të vrarë, unë nuk të vras ty. Unë I friksohem Zotit gjithësisë, unë do t'i dal Zotit gjithësisë përpara ti në gjykim me vepra të mira. Që ai të jetë I kënaqur me mua. Ka hirë njëri u bëhet përgjegjës ndaj babait dhe nënës thot, unë dua që ta gëzoj babain dhe nënën ti dal aty një fëmijë I mirë, jo më Zotit gjithësisë, dalësh me krime ndaj ti. Hasha lillah. Zoti na fal, na rujt. Ky është koncepti I pastër I Kuranit famlart. Se po e përmend këtë, po ja pak theks, sepse sot ka akuza të pavërteta dhe njerëzit me 10 maska, me 10 fytyra bëjnë krim duke thënë Allahu Akbar apo bëjnë krim si musliman. Hasha lillah dhe ato dihet tashmë që I shërbejnë interesave të tjera, sepse ato e dinë që me atë krim që po bëjnë, po I bëjnë një atentat islamit dhe muslimanëve. Dhe Zoti I gjithësisë, jo pa qëllim, se nuk do të zgjatem se si u pendu Kabili edhe sepse çdo vrasje ka problemet e veta psikologjike shpirtërore më radhë, kjo nuk është tematikë, s'ka sa zgjatemi shumë. Po thotë I madhi Zot, min ajlidhali ke ketab na la ben Israil. Anhu man qatala nafsan fa ka'anna ma qatala an-nas jami'a. Nga këto krime pra që janë bërë, Zoti shpalli, thot në librin e vetë, ja shpalli dhe popujve më parshëm ben Israilve. Duke I thënë se kush e vrau një njeri, si kur e vrau gjithë botën, dhe kush e ngjalli një njeri, si kur I dha jetë gjithë botës. Ja ku e kemi. Në Kuran. Ajeti 31. Min e zhlidhali ke ketep në ala ben Israil. E zeza mbi të bardhë. Për këtë arsye, thot I shpallëm, kur u bë krimi I Kabilit ndaj Abilit dhe krimeve që u bën tokë, ne I shpallëm gjithmonë librat e shenjtë. E përcaktoi I madhi Zot, është I pastër I madhi Zot nga kjo. Ja përcaktuam, thot Ben Israilve dhe e përcaktuam ligj të përjetshëm që kush e vrau një njerëz sikur vrau gjithë botën, kush e ngjalli një njerëz dhe e rujti një njerëz që mos vdes sikur I dha jetë gjithë botës. E kuptove tashmë vëlla dhe motër, të begatoft I madhi Zot, çfarë më dështore ti bën pjesë? Prandaj mësoj këto dhe mos lejo askënd të flasë diçka tjetër. Pra të që është e pastër dhe rregull që quhet Islam. Pra dy gjëra për të kaluar ke Idrisi alayhis salam. Dy gjëra morëm nga bijtë e Ademit. E para largohej smirë rezilizë urrëti se çkatron jetën të dërgon deri në krim. Siç duhet largohesh nga lakmia, nga mësimi që morëm nga Ademi apo nga mendimallësia që morëm nga shejtani mallkum. Largohej smirë rezilizë urrëti se marrim mësim nga Kabili I cili e dërgoi deri me vrarë vllajën e vet. E si shdojgjojmë sot e kësa I ditë krime që bënë, që vret njëriun, që ka krim brënda familjes, brënda një fisi, brënda një bashkopsie, shqiptari vret shqiptarin. As një krim, kujdo, krimi është ndaluar. Thotë saktoj Zotë ju të thadhuroni atë një dhe një vetëm dhe mos të vritet njëriun. Shumë herë në Kuran, sjarohet qartë, edhe në transmitimet e profetit, që krimi është një nga gjinafet më të mëdhaja, që mund të bëjë njeriu si përfaqjen e tokës. Lezër dhe motra të nderuara, sot
disa minuta do të flasim për profetin Idris, ai pak minuta mund të flasësh sepse nuk është i përmendur shumë Kur'an. Ai u përmend surën Maryam, wa dhkur fil kitabi Idris innahu kana siddiqan nabia wa rafa'nahu makanan 'aliya. Tha Zoti gjithësisë për Idrisin, pak e përmendi atë, por shumë lart kuptoi. Tha kujton kët Kur'an famlart Idrisin. Vetë fjala Idris vjen nga fjala Ders. Çfarë do thotë Ders? Do thotë studios, do thotë një njerëz që mëson shumë. Idris, pse e ka emrin Idris, që vjen nga fjala Ders, studim, lexim, meditim, kuptim? Sepse Idrisi, libra që kishte zgjedhur, kishte zbritur i madhi Zot deri në atë kohë, ai çdo ditë ishte i përkushtuar për t'i lexuar, për t'i studiuar deri në maksimum. Deri sa mori dhe emrin, studiosi i madh, i librave të shenjtë. I librave pra që kështë sjellë Zoti deri në atë kohë. Apo i fletushkave që kështë sjellë i madh i Zoti si orientim, si manual, atëherë kam pasar shumë, sepse ishte koha për të vendosë themeli i mësimeve hyjnore, themeli i manualit hyjnor. Dhe ju qujtit Idris. So thot Zoti, u adhkur fil kitabi Idris, përkujtoj Idrisin Kur'an. Shfarë cilësisht kishte? Innehu kana siddiqan nabia. Tha ishte i sinqert dhe ishte profetit madhit sot. Ne kemi thonë edhe raset tjera që një nga cilësit më të mira, vla dhe motër të begatofti madhit sot, mos e haro kur këtë, një nga cilësit më të mira që duhet keti musiman, që përmendën Kur'an shumë dhe cilësit e atyre që janë sinqert, Zoti i bekoj nga të gjitha anët, është që muslimani dhe muslimania, aq fesa kemi, ne nuk po bëjmë si kur jemi në nivelin e profetve, por ne asë nuk po bëjmë si ku jemi në nivelin e Ebu Bekrit, që ishte i sinqerti i madhë, që gjithi meti tjetë në njërë nanë, a i nanën tjetër peshon më shumë. Por, ka diçka, a i shfesa kemi, ajo duhet tjetë e sinqert. Nuk duhet ngatruar e me hipokrizi, nuk duhet ngatruar e me gjërat këshia, nuk duhet ngatrojmi ne me gjëra që na humë sinqeritetit dhe pastaj këthemi i bëjmë dëm feston, i bëjmë dëm muslimanve dhe islamit, i bëjmë dëm njerëzimit. Sepse sinqeritet do të thotë që ti aq fesa ke do të ecësh në rrugën e pastër islame. I sinqert do të thotë që ti pranon zemër hapur, me mendje të hapur, me shpirt të hapur, tekstet e Kuranit dhe mjaltin e Kuranit famlart dhe mësimet e vyra profetike. Dhe sa ti ke mundësi pa i paragjykuar ato i zbaton, për atë që nuk zbaton që s'ke mundësi ose neglizhenca ose pasionet të ndryshme shtyrin, ti i madhi Zot më fal. Qive, sa interesantë është, do të kujtonë këtë libër Idris, i në ukanë sidikën, e përmend për para profetësisë, sepse nga sinceriteti i madhë Zotë i e bëri profet, tha ishte shumë i sinqertë edhe profetit madhit Zotë. Përndaj sinceriteti është një cilësia madhe që e ka muslimani. Ajsh, edhe jërë du të theksoj lezër motrën ndëruar, ajsh fesa kemi, mos të bëjmë si kur e kemi përfshirë gjithë fejnë, apo jemi besimtarë shumë devocion, po ajsa ne e besojmë pa në imponuar askush. Nuk në ka mundësuar njëri që të bëjt diktatur në dajnesh për të besuar, ne e besojmë vetë ma adhin Zot. Në fakt, shdo gjë në ashtyri neve ta besojmë ma dështin e ti. Sepse edhe kjo e folur që ne po flasim, është mirësia e ti dhe njëri u e dalon. Është një sinkronizim i të folurit me mendimin që të vjen dhe ta shprehësh sa më qartë, po s'do të kishte vlerë e folura më qofse Zoti s'do t'i kishte dhënë njerëzimit dëgjimin. Për shembull, dhe këto të shtyrin të gjitha të besosh të madhin Zot. Po kjo don sinqeritet që pastaj kur shkosh ke Kurani famlar, shkosh ke jeta profetit, ti jesh nga njerëzit të cilët ajs fesa ke ta kesh me sinqeritet. Vllahë motër të begatoft i madhi Zot, mos u ngatro me çarshe të këqija, mos u ngatro me gjëra të këqija, ajs fesa kemi ta mbajmë atë me sinqeritet. Dhe Idris i thot ishte edhe njëri i sinqert, po ishte edhe profet i të madhit Zot, dhe ishte studios i madh, si shtam Idris vjen nga fjala ders, që do thot mësim, studim, i shfleton të librat e shenjë, të i lezon të ato, gjithmon ishte i përkushtuar ndaj tyre, dërthe lot kër e lezon të ato, pas e studion të, e mediton të, e logikon të, e kupton të dhe e praktikon të. Ky ishte Idrisi, profeti i Zotit që përmendet një nga 25 më të lartit që pa historia botërore, dhe Idrisi alayhis salam kishte i garë në jetë. Kishte një motor në jetë, një motiv, Zoti na fal neve sa larg jemi me këtë garë. Kishte i garë ai me bashkuesit e vet. Gara e tij ishte veprat e mira. Thojnë që profeti Idris ishte aq vepër mirë sa kur u krahasojshin veprat e mira të tij me gjithë gjeneratën që jetonte, kishte më shumë vepra të mira se sa ato.
Sikur ato të u bashkojshin gjithë bashkë dhe Idrisi ishte vetëm profeti i Zotit, kur u bashkojshin veprat e mira të profetit Idris me popullin e vet, kishte më shumë Idrisi se sa ato. Dhe i madhi Zot kur e pa profetin e tij Idrisin me këto kaq shumë vepra të mira. Dhe vllai dhe motër të begatoft i madhi Zot, neve e kemi të thjesht për ta kuptuar Zotin. Ndaj nesh, që se cili me vetën e tij, unë me timen dhe ju që po më dëgjoni me ju, si kuptohet Zoti? Në tre gjëra. Ej, subhanallahu aladhi. E para që Zoti po të sheh me të mirat e tij, e di kush është? E para gjë që Zoti i gjithësisë po të shikon me të mirën e tij është që të ka bërë të kuptosh që ti je falendërues për të mirat që të ka dhënë. Një. Mos i haro këto. E dyta që të shikosh që Zoti i gjithësisë po vendor tek ti dhe ai don dhe të ka mëshiruar dhe të fal dhe të kanë në bekimin e vet, është kur ti jep mundësi që të bësh vepra të mira. Don ta kuptosh çfarë ka Zoti në raport me ty, po. Shiko sa mundësi ti jep bësh vepra të mira. Dhe më e madhja se sa kjo, që kjo do në sinceritet madhë, është kur Zoti i gjithësisë të runë nga mëkatet. Pra shikon sinceritetin dhe i te, shikon që ti e falendërues, shikon që ti mundohesh bësh veprat mira dhe i ta hap rrugën, pas ta i vjen shkalla e tretë që a i, si që shkon çdo njëri i bjen gjinaf shpejt, a i të runë ty që mos bishin gjinaf. Qofse dora e madhit Zotë është, da i te jem, shikra e ti, si shna ndodhë në Ramazan, elhamdurillah, që erdi, të runa i që mos bësh gjinafe. E para falenderimi, e dyta, la dhe motër të bekatofti, madhi Zot, largimi, e dyta është dhe primi veprave të mira, dhe e treta është, kur ti ka beku Zotit dhe të runë nga gjinafet. Dhe i trisin alej selami kështë edhon, a i shumë mundësi me bo vepra të mira, sa gjithë bota nuk u krason të me te. Dhe i madhi Zot ati i mundëson të aj shumë kështë arritur famë, si shtë të tregojmë në historitë mbrapa në dashtë i madhi Zot për Ibrahimin a.s. për Lutin a.s. për profetin tonë që, apo për shdo profet që i vishin engjëll dhe takonin dhe i drizin i madhi Zot i akshet caktu, i binte një engjëll që bisedon të e kishte u shëqeron të matën tokë dhe i tregon dhe nga mrekullitë të madhi Zot. Përveç Gjebrail e minit që i ka shdo profeti, kjo ishte një engjëll plus që kishte një shëqeri të veçant Idrisi a.s. Edhe, la dhe motër e ndëruar, Idrisi a.s. bon të veprat mira, ishte i knaqë kur takon të këte engjil, dhe thot sundusi madhi gjithësis, o refa'nahu me kjanan alia. Thot, e ngretëm Idrisi në një shkallë të lartë. Qëfar kuptimi ka kjo ajet? Idrisi, kur profeti a.s. shkoj natë në miragjit, kur o thoi për si për në qelë, në qelin e partë takon Ademin a.s. Në qelin e dytë takon Isan dhe Jahjan. Në qelin e tret takon Jusufin a.s. dhe në qelin e katër takon Idrisin. Pra e kështë ngrenë Zoti shumë këte profet të madhë të ti që e përmend në Kur'an me ato cilësi që ne i përmendëm. Pra imaginoje takoj Ademin, takoj Isajn dhe Jahjan, takoj Jusufin, pastaj takoj Idrisin qelin e katër, pastaj Harunin qelin e pesë, pastaj Musajn qelin e gjashtë dhe pastaj Ibrahimin në qelin e shtatë. Paqja e Zotit qofë mbi të gjithë ato. Pra Zoti, si që përmend kura, o rafa'nahu me kjanën alia, ne e ngretëm Idrisi në një shkallë të lartë, ose i dham ati një shpërblim të lartë, të madhë, këte e përmend Zoti në Kur'an. Si ka ndodhë, se rëgohet në tefsiret e Kur'anit një histori që ky engjëll i cili vinte dhe e takon të Idrisin tokë, erdi një kohë që basi kështë kaluar shumë veprat mira, kështë kaluar shumë veprat mira, njëherë engjëll i thotë tip se nuk vjen, njëherë me mua të thëjmë lartë. A, si shtë thotë për Ibrahimin që ja të reguam madhështin e qejve dhe togës, në të njëjtën kohë të reguat edhe për profetin të në tashur, natë në miraqët që i pa madhështin e qejve dhe togës, dhe qka ka i ashtyre. Dhe Idrisi e pati një fat til, imaginoni sot një zoti po ja e mundësin shumë njerëzve dalin ma njët kozmike në prapsirë. Imaginoni shumë në boj i madhi zot fuqiploti, gjithë fuqishmi, kryus i madhi universit për profet në ti. Dhe në kohën që i thotë Idrisi të u thojmë, të shikosh qeje që ka kryu i madhi zot, dhe Idrisi pranon, kalojnë qelin e parë, kalojnë në qelin e dytë, kalojnë në qelin e tretë, shkojnë qelin e katërt. Kur shkojnë qelin e katërt, afrohet një engjël tjetër i madh. Dhe thot, subhanallah, i lartësuar je i madhi zot. A i ishte engjëli që merë shpirtrat.
thotë më pati lajmru I madhë I Zotë që profetit tim Idrisi do t'ja marrë është shpirti në qëllin e katër. Pa ta thonë sem'an wa ta'a, pa ta thonë dëgjova I madhë I Zotë dhe po bindëm, po kur se kësha mendu se si do t'ja marrë shpirtin profetit Idrisi në qëllin e katër kërë I jeton tokë. I thotë engji që e shoqiroj, tha, unë eftova pa e ditë këtë, gjithmonë, shkojsha e takojsha në tokë dhe bisedoni për madhështinë dhe fuqinë dhe pushtetin e të madhit Zotë, sepse përveç Gjebrail e Minit shkoja dhe unë e takoja profetin e Zotit, dhe në fakt, I thash që hajde të vizitosh të shofësh njëherë çka krijoi madhit Zotë, madhështinë e qejve dhe tokës, edhe I kaluam qejt e tjerë, jemi në qjellën e katërt. Thotë mua më ka urdhëruar madhi Zotë më ia marr shpirtin Idrisit këtu. Kjo është kuptimi I ajetit Kuranit sure Merjem wa rafa'nahu makanan aliya. Ne e ngrejtëm Idrisin në shkallë të lartë, sepse qjelli I katërt është një nivel shumë I lartë I mirësisë e Zotit ndaj njeriu të tij. Dhe aty ja merr Zoti I madhërisëm, ja merr shpirtin Idrisit dhe nga koha që ja ka marr shpirtin, imagjinoj flitet për mira, mira vjet përpara, profeti jon ku shkoi natën e Miraxhit aty e takoi. Kjo pasaj lidhet edhe me elementin, sepse koha rrjedh ndryshe atje ke I madhi Zot, edhe rrjedh ndryshe këtu në tokë. Kjo është edhe shkencërisht teoria e relativitetit e shpjeguar se rrjedhjet kohore janë ndryshme sipas shpejtësisë dhe sipas hapësirës. Është një histori tjetër, po Idrisit alayhis salam ja mori madhi Zot dha urdhën në qiellin e katërt dhe engjëlli që merr shpirtat u çudit, po kur e pa aty çdo gjë është në titurinë të madhit Zot, I qofshim falë në atij që e besojmë dhe I qofshim falë ne që jemi në rrugën e drejtë tij. Të nderuar vëllezër motra, inshallah I madhi Zot na bën ne vetë sinqert atë që e përmendëm që Këto biseda që I kemi me njëri tjetër, inshallah, ne I vendosin neve në peshorën e veprave të mira. Këto biseda që ne po I bëjmë lutim të madhin Zot që ai të jetë I kënaqshëm me ne. Këto biseda që ne po I bëjmë shpresojmë që të jenë nga veprat e mira që Zoti do të na hedhë mirësinë e tij në këtë botë, do të na dërgojë neve me mirësitë e tij në xhennetin e begatshëm. Duke qenë se po flasim për të përmalluarit, për të madhin Zot, pra për njerëzit më të devotshëm, më të sjellur, më të mirë, për ato që e deshën Zotin pafund, për ato që shpresuan ke mirësitë e Zotit pafund, për ato që u frikësuan dhe kishin frikë respekt për të madhin Zot, janë profetët e Zotit. Ne shpresojmë duke I përmendur ato të marrin mësime sa më shumë, po shpresojmë shumë që duke I përmendur ato I madhi Zot në vendosi dhe neve në mëshirën, në faljen dhe në mirësitë dhe në begatitë e pafund me ti. Sepse Zoti gjithësisht kënaqet shumë kur njeriu mundohet të shpjegoj Kurani famlar dhe ti kujtoj cilësit e njerëzve më të dashur që ka I që janë profetet dhe ne jo pa qëllim zgjodhëm ato që ishin më të përmaluarit, më të dashuruarit, më të mençurit, më të zgjuarit, më vizionarit, më kuptim plotët në raport me sundusin e madhë gjithësis. Kanë qenë shumë profet I madhi, Zot veqoj 25 dhe pa tjetër zhë njëri që përmendit për tyre, ka pas një grad, ka pas një vlerë të jashtëzakonshme. I pari njëri ishte Ademi, tregohet për një profet përpara Idrisit që ishte shithi, po nuk është përmendur në ska ish në një hadith, ne folëm për atë për profetët që janë përmend në Kur'an, është Idrisi alayhis salam, pastaj vjen profeti I madh një nga 15 Nuhu alayhis salam që ne shpresojmë të flasim për të, mësimet janë të jashtëzakonshme këtë profet madh, ai ishte një nga 15 siç është profeti Nuh, Ibrahim, Musa, Isa dhe profeti Muhammed paqja e Zotit qof mbi të gjithë ato, folëm diçka të përmbledhur për Idrisin alayhis salam, ato pjesë janë shkëputur më të rëndësishme të jetës tij dhe lut Zotin që kur mos të bëhemi si Kabili, që vrau Habilin, po të largohemi nga smira, nga zilia, nga urrejtja dhe të jemi sinqeritetin që e kishin profetët dhe për Idrisin që ne folëm dhe muslimani treguam që kur nuk I shkon mendja për të vrarë, por kur I erdhi përpara Habilit tha unë nuk e shtri dorën, po I krim dhe ky është muslimani dhe muslimani I vërtet dhe vetëm ato që janë të devijuar mund të shkojë mendja të bëjnë diçka të tillë dhe Veprat e mira që bën te Idrisi, inshallah I madhi Zoti janë nga shenjat që Zoti don qofse njeriu ti mundson dhe I hap dyert që të bëj vepra të mira. Këtë e kuptojnë vetëm njerëzit që janë të mençur, njerëzit që kanë hyrë në mjaltin e Kuranit, njerëzit që kanë kuptuar nga perlat e Kuranit, nga perlat e Islamit, nga mirësia e madhe, nga ëmbëlsia e madhe që ka feja islame dhe inshallah Zoti në Ramazan na e lehtëson akoma më shumë, na e bën të pranuar atë, na derdh nga mëshira dhe nga falja e tij, na bën neve që të jetojmë këtë botë me të mirat e tij, na shton riskun në këtë botë neve, na stabilizon familjet tonë në këtë botë, na bën duhemi për hir Zotit, na largon nga veset, na jep virtyte, na mundson neve në kaderin e tij të madh që të ikim nga kjo botë duke thënë shahadetin e madh e Zotit të jetë I kënaqshëm ne dhe duke na pas Zotit që po mundohemi të bëjmë një vepër të mirë, na përcakton neve si banorët e xhenetit, na ruan nga zjarri I mashkull I xhenemit. Amin. Dhe lum për atë që shkon në xhenet dhe fiton përcinë e tij, begatitë e tij, mirësitë e tij, po në të njëjtin kohë Zoti ka premtuar për njerëzit e dashur ti që do t'i japi mirësi dhe begati të pafundme, lumturi dhe gëzime të pafundme edhe në këtë botë.
I qofshim falë madhit Zot që na orientoi në këtë islam të pastër, të bukur, të rregullt, të mirësishëm, të moralshëm, të kristal, të fin, I ëmbël ashtu siç është dhe falenderojmë Zotin që na bëri neve të kuptojmë edhe ajsa kemi mundësi ato t'i shpjegojmë duke qenë bashkë dhe duke e falenderuar Zotin pafund. Amin. Inshallah Zoti na mundson një agjërim të pranuar, të begat dhe Zoti na thot neve të bëjmë dua për njëri tjetrin, vëllezër dhe motra, mos na harroni duat e juaja. Zoti ju shpërblet dhe juve që dërgoni mesazhe, ju shtoft mirësi në familjet e juaja. Ndjekja juaj na bën neve që të jemi gjithmonë dhe më të emocionueshëm për të përcjellë sa më pastër, sa më rregullt fjalën e fuqiplotit, fjalën fundfare të atij që na krijoi. I gjithë qëllimi sinqerisht këtë për dhe me këtë e mbyll nga thellësia e zemrës e them që gjithë qëllimi është për të shpjeguar sa I madh është ai, jo sa të ndihemi ne të vëzhgjit në tokë. Gjithë qëllimi është për të shpjeguar se sa I mirë është ai dhe njerëzit lidhen me atë dhe jo të lidhemi ne me njëri tjetrin. Nuk është ky qëllimi. Qëllimi është për të nxjerrën pa lavdin, fuqinë, pushtetin dhe madhështinë e krijuesit të gjithësisë. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.